Ka përfunduar ndërtimi i murit mbrojtës në vendin e quajtur Kthesa e Cerujës, ku rrezikuej shembja kanalit vaditës së Klosit. Ky investim u bë nga dy bashkitë që përfshin kjo vepër vaditëse Mat dhe Klos, ndërsa tashmë e gjithsasi e ujit të nevojshëm është me kapacitet të plotë në kanal dhe në dispozicion të fermerëve për të vaditur. Specialisti pranë drejtorisë ujitjes dhe kullimit të Durrës, sektori Matit, Basir Salaj, tha se kjo ndërhyrje shpëtoi shembjen e kanalit vaditës në një gjatësi të konsiderueshme. Salaj tha se tashmë duhet bërë menaxhimi si duhet i ujit, në mënyrë që të gjithë fermerët që përfshin kjo vepër vaditëse me rreth 24 kilometra gjatësi të kenë ujë për të mbjellat e tyre. Kjo vetbeti është një zonë rrëshqitse, por dhe me ndihyrin e dikujt pronarëve të tokës ne, u dëmtua në një mos të konsiderushme, si shifën dhe punimet vetë, dhe u riparua dhe u bëhe mundur për mrena 12 ditësh nga bashkëpunimi shumë i frytshëm dhe i suksesshëm i dy bashkive të rrethit tonë. A dhe bën të mundur që qysh mëram, zënishti ka qenë përsëri në ujë pas disa ditësh që patëm dërguar ne ujtin në 23 qershor. Atëherë, kanali nuk ka dëmtime, është në gjenje teknike, ka shumë ndërhyrje, si që kam theksuar dhe herë të tjera, me sifonat të ndërhyrë në kohë të ndryshme, për të vaditur dhe krahu tjetër i lumit, gjë e cila, krahu i majt në drejtim të Borrelit, gjë e cila nuk ka qenë parashikuar në projekt, pra kapaciteti i ka shkuar nga 880 hektar në 1200 hektar. Kjo është një ndër arsyet që vënohet ujitja, shpesherë. Me gjitha te, këtë radhë, është përmisuar ujitja, sepse u vadit në mënyrë të mënjëhershme. Edhe me qa kom pa kontroli që kam ushtruar sot, vaditja ma mërmenja dhe shpresaj shumë që nuk do të ketë ndërprerje ma. Kanali vaditës i Klosit është vepra më e madhe vaditëse në Mat, e cila përfshin qindra hektar tokë bujqësore.